Qeveria do të miratoj së shpejti në parlament akti normativ që vullos dështimin e Tiranës me ekonomin edhe këtë vit. Me gjithë përpjekjet tinzare për të fshehur dështimin, treguesit flasin për përkeqësimin e mëtejshëm të ekonomisë së vendit, për më pak punë dhe për më pak para në xhepat e shqiptarëve. Akti normativ qeveritar fsheh të vërtetën mbi dështimin e mbledhjes së të ardhurave. Nuk parashikon asnjë shindark për shpërblimet për pensionistët dhe të pamundurit. Ul djeshëm investimet në projekte zhvillimore dhe infrastruktur braktisë qëllimisht ish të përndjekurit. Ecuria negative e mbledhjes së të ardhurave, ku vetëm nga tatimet dhe doganat mungojnë 60 milion dollar në 8 muajt e parë të vitit, do të vazhdojë të thellohet akoma dhe më shumë gjatë muajve të fundit. Edi Rama ka në tryezën e ditë të punës një dokument konfidencial ku parashikohet që me ritmet aktuale të ardhurat nga tatim doganat do të jenë 90 apo edhe 100 milion dollar më pak. Akti normativ i qeverisë i ndan qytetarët shqiptar në ata të dorës parë dhe dorës së dytë, në disa të nënës dhe shumë të njerëkës. Qeveria e Tiranës paguan me miliona oligarkët dhe klientët e vetë, por nuk parashikon asnjë shindark për shpërblimin e fund vitit për pensionistët, për personat e aftësisë kufizuar apo edhe familjet nevojë. Kjo qeveri që erdhi në pushtet me mashtrimin e dëm shpërblimit të plot të ishte përndjekurve politik i ka braktisur ata përfundimisht. Me vetëm 12 milion dollar për dëm shpërblimin financiar, kjo qeveri e ka zgjatur me mbi 2 dekada afatin për të shlyer plotësisht faturën financiare. Qeveria e Tiranës paguan qindra milion për PPP, por shkurton investimet publike që gjenerojnë mirëqenie. Me këtë akt normativ, qeveria ka vendosur të shkurtojë nga buxheti 30 milion dollar nga shpenzimet për investimet publike, duke ulur ndër të tjera investime në sigurinë ushqimore, zhvillim rural, ujësjellës kanalizime, arsim profesional apo edhe ato universitar, duke shkelur për të disa të rerë premtimet ndaj studentëve. Me moton të vjelim sa më shumë nga djersa e shqiptarëve dhe të bëjmë paratë e tyre rrushë kumlla për të pasuruar me një grush oligarkësh, kjo qeveri dëshmon çdo ditë dështimin e saj në politikat ekonomike dhe vullos rënimin e ekonomisë shqiptare. Partia Demokratike është vetëm alternativë besueshme qeverisë, me programin ton që ka në bazë vullnetin e çelikt për të siguruar konkurrencë të ndershme në treg dhe për të luftuar korrupsionin, ne do të nxjerrim vendin nga kriza e besimit dhe shpresës, do të rimëkëmbim ekonominë shqiptare dhe do të punojmë për mirëqenien e çdo familje shqiptare. Faleminderit.